Gjykata e posaçme lecon akuzat për personat e arrestuar për inceneratorin e Thierryt nga korrupsion i funksionarve të lartë në korrupsion të funksionarve publik. Alçi Bllaku, Arben Dervishaj, Klodian Zoto dhe dy administrator tani mund të dënohen maksimalisht me 8 vite burg, më parë rrezikonin deri në 12 vite heqelirie. Zyrtarët britanik janë të penduar dhe në siklet për etiketimin e shqiptarve si kriminel. Ky është qëndrimi i kryeministrit Rama, i cili ishte i ftuar në Sky News. Ai tha se Anglia ka nevojë për punëtor dhe duhet të liberalizojë vizat për ata persona të cilët janë të kualifikuar. Partia Demokratike po diskuton prej orëve të para të ditës emrat për strategjin për zgjedhjet e 14 majit. Fati i Partisë Demokratike për 14 majin është ende në ajër pas ankimimit të Berishës në kolegjin zgjedhor. Roland Beko dhe Jonila Godole propozohen si kandidat për Tiranën. Një grua është dënuar nga tre bura në një fshat të Librazhdit, ajo është dërguar në spital pas lëndimeve të shumta që ka marrë. Mësohet se ajo është goditur nga një burr dhe dy djemtë e tij për një konflikt për kanalin e ujit. Mbrëma të gjithëve dhe mirë se erdhët, jemi në takimin tonë të përditshëm Newsline, unë jam Vjol Gjafaj, do të jemi bashkë në vijim. Gjykata e posaçme lecon akuzat për personat e arrestuar për inceneratorin e Thierryt nga akuza për korrupsion të funksionarve të lartë në akuzën për korrupsion të funksionarve publik. Alçi Bllako, Arben Dervishaj, Klodian Zoto dhe dy administratorë tani mund të dënohen maksimalisht me 8 vite burg nga 12 vite heqelirie që rrezikonin më parë. Gjykata e posaçme ka kaluar për gjykim dosjen për ndërtimin e inceneratorit të Thierryt, ku janë marrë të pandehur ish-ministri i Mjedisit Lefter Koka, ish-deputeti socialist Alçi Bllako, si dhe kolaudatori punimeve Arben Dervishaj dhe disa zyrtarë të tjerë biznesmen. Në seancën e së premtes, gjyqtarja Flohira Davidi i kërkoi prokurorisë që të ndryshoi akuzën për ish-sekretarin e Ministrisë së Mjedisit Alçi Bllako, si dhe për Arben Dervishaj, nga ajo e korrupsionit të zyrtarëve të lartë shtetëror në korrupsion të zyrtarëve publik, duke lehtësuar kështu pozitat e këtyre personave. E njëjta akuzë ndryshua dhe për biznesmenin Klodian Zoto, ndërsa ngelen të pandryshuar akuzat e tjera, ato të pastrimit të parave, mashtrimit me pasojat të rënda dhe krijimi i skemave fiktive. Edhe për dy administrator të kompanive, shtetasin Giuseppe Cefalione dhe Ariola Kodra, që kryen punime për ndërtimin e inceneratorit, u ndryshua akuza nga ajo e korrupsionit aktiv të zyrtarve të lartë shtetëror në korrupsion aktiv të zyrtarve publik. Sipas avokatit Sokol Hazizaj, që mbron në këtë proces Alçi Bllakon, akuza ndaj këtij të fundit duhet të pushohen. Qëllësimin jo korrekt juridik të veprës penale nga organi i akuzës ndaj të mbrojtë Alçi Bllakon. Këto kushte ne do vazhdojmë të mëshojmë që për të artikuluar dhe gjykata e themelit, atë çka në të vërtetë nuk ka ndodhur me Alçi Bllakon. Veprimet korruptive të tij, të cilat nuk kanë ndodhur, dhe sa kohë nuk kanë ndodhur, ne jemi përsëri në mëshimin që kjo për këtë akuzë, për këtë procedim, çështja penale ndaj Alçi Bllakut duhet pushuar. 8 personat e martë të pandehur përfshi dhe ish-ministri Lefter Koka dhe ish-deputetin Alçi Bllako i kërkuan gjykatës që procesi ndaj tyre të zhvillohet me gjykim të shkurtuar. Pritet që në seancën e parë të themelit gjykata të vendosë nëse do të pranohet apo jo kjo kërkesë. Ndërkohë Toka dhe Zeza pushuan akuzën për shtetasin Robert Shabani, pasi rezulton se është gjykuar një herë për këtë akuzë dhe ishte dënuar me herët nga gjykata apelit të Tiranës. Qeveria shkarkoi sot kryebashkiakun e Bulqizës Lefter Ralla. Vendimi është firmosur nga zëvendës kryeministrja Belinda Balluku dhe shoqërohet me shpjegimin se ai ka kryer shkelje të rënda. Ralla është aktualisht në burg prej disa ditësh pasi u arrestua nga prokuroria speciale SPAK me akuzën e abuzimit në tendera. Ish kryebashkiaku akuzohet se i dha një familjarit të tij një tender prej rreth 3 milion euro për të ndërtuar një ujësjellës në Bulqizë. Ai ende nuk është përballur me gjykatën për thelbin e kësaj çështjeje, por në seancën gjyqësore që e la në burg pas arrestit, Lefter Ralla tha se arrestimi i tij ishte bërë për qëllime politike dhe lidhej me planet për të rikandiduar në 14 maj.
Juftoj të ndiqni Radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. U çojmë të tjera informacione. Sali Berisha, njeriu i shpallur armik i shtypit në vitin 1996 bashkë me famkeqin Mugabe dhe disa të tjerë të rangut të lartë botror, armisia me shtypin, është rishfaqur sot dhe këtë herë si një ëngjël mbrojtës i gazetarëve dhe i televizioneve, pasi e sulmoi edhe ditën e vdekjes pronarin e Top Channel, të cilin më parë kishte goditur me gjoba miliona eurosh edhe me shkrime të porositura plot shpifja apo fjalime plot sharje, kur ka qenë kryeministër, Berisha sot ka shprehur një dashuri të befasishme për televizionin Top Channel, që sipas tij i që nga shitur një shtetasi me emrin Western Media, dhe në këtë rast ai është kthyer pas një jave pushimi edhe sulmeve ndaj ABC, që sipas tij po synon që të heqë me presion nga puna burrin e një deputete e të opozitës. Me këtë rast, kreu i foltores i është rikthyer sërisht edhe pas disa mungese të pa justifikuar sulmeve, siç e tham, ndaj televizionit ABC, duke marrë në mbrojtje gazetarin e emisionit të mëngjesit Enkel Demi. Publikime të besueshme me dokumenta autentike faktojnë se televizioni kombëtar Top Channel në një aksion, në një veprim tërsisht obskur, tërsisht jo transparent, në shkelje flagrante të ligjeve të vendit, rezulton se në prag të fushatës elektorale i shitur një shtetasje Western Media, e quajtur Western Media, në Belize, me çmimin 9 milion dollar. Një televizion kombëtar ka marrë një val dhe një frekuencë kombëtare. Vala dhe frekuenca kombëtare janë pasuri publike. Unë i them zonjës Hoxha, se me këtë akt ke kryer një krim të shëmtuar ndaj publikut shqiptar. Para këtij, publiku shqiptar përjetoi vdekjen klinike të ABC News. Një spastrim të papar ndonjëherë ndaj gazetarëve. Vetëm se ata nuk mund t'ishin në një val me devollin, që herë thot e kam, herë thot se kam timin televizionin. Devolli është Vale Arams, personi fundit që ka ngel aty, si dëshmi e një gazetari me integritet edhe një personaliteti në fushën e publicistikës, është Zoti Demi. Edhe në IT po bëhen të gjitha ato presione prej rrugëshësh që të largohet nga televizioni. Zyrtarët britanik janë të penduar dhe në siklet për etiketimin e shqiptarëve si kriminel. Kjo deklaratë është bërë nga kryeministri shqiptar Edi Rama në studion e Sky News, dhe i tha se Anglia ka nevojë për punëtor dhe duhet të liberalizojë vizat për ata persona të cilët janë të kualifikuar. Kryeministri Edi Rama nuk dëshiron të vazhdojë polemikat me ministrat britanik. I ftuar në studion e Sky News Breakfast, shefi i qeverisë shqiptare tha se gjatë qëndrimit të tij në Londër kishte ndier distancimin e zyrtarëve anglez nga etiketimet e shqiptarëve si kriminal. We are having very important signs of regret
Ka sinjale shumë domethënë se pendese dhe një ndjenjë sikleti që mjaftojnë në këtë pikë. Shpresoj fort se kjo nuk do të përsëritet më dhe që komuniteti shqiptar këtu do të nderohet vërtet për atë që është, sepse një gjë është vënia në qendër të vëmendjes së varkave, kriminalëve dhe gjithçka e shqetësuese, por nga ana tjetër nuk duhet harruar kurrë se shqiptarët ja kanë dalë shkëlqyeshëm dhe kontribuojnë që Britania të jetë një vend më i mirë. Ka qenë kaq e padrejtë ndaj tyre të viheshin në një trysni të tillë. Gazetarja e pyet Edi Rama nëse ishte i shqetësuar që shqiptarët përbëjnë 28% të atyre që vitin e kaluar mbritën në Angli përmes varkave. You cannot stop young people dream and hope. Nuk mund t'i ndalosh të rinë të ëndrrojnë. Këta të rinj që vinë nga Shqipëria e dinë se në Britani ka shumë nevojë për punonjës ndërtimi, ka shumë nevojë për drejtues taksish, për drejtues kamioni, për infermier. Ndaj ka lidhje edhe me këtë. Ata kërkojnë azil sepse nuk ka rrugë tjetër. Nga ana tjetër duhet të ketë një sistem vizash që u jepet njerëzve mundësi të aplikojnë rregullisht dhe të përpunohen pa kaluar kanalin që të vinë këtu të punojnë, të vinë të ofrojnë aftësitë e tyre. Ky është një kombinim faktorësh që po merr formë dalëngadalë dhe jam i sigurt se kjo çështje do të zgjidhet, por nuk jam i sigurt se të mbyllësh kufijt dhe të mos i lësh njerëzit të vinë është më e mira për ekonominë britanike. Megjithatë nuk më takon mua ta vendos këtë. U takon britanikëve. Më herët, kur komentonte nga Tirana vendimet e Anglisë për emigrantët, Edi Rama pati thënë se ishulli ka dështuar të kontrolloj kufit e ti, por kjo gjuhë nuk u përdor gjatë vizitës zyrtare. Të zhvillimet politike do të qëndrojmë. Partia Demokratike që në orët e para të ditës së sotme është duke zhvilluar takime të ndryshme për të dalë edhe me një vendim për sa i përket kandidatëve për zgjedhjet e 14 majit. Kolegen Arneta Shevroja e kam në një lidhje të drejtë për drejtë. Erneta, vjojnë takimet, si që thamë, ka njësur që herët në mëngjes, takimet e Ali Beaj të deri tani në çfarë faze janë, ku kanë arritur dhe me çfarë vendimi kanë dalë apo pritet të dalin përsa i përket kandidimit ose jo me kandidat në të gjitha bashkit, por edhe për këshillat bashkiak. Ali Beaj tashmë është duke zhvilluar mbledhjen me deputetë të grupit parlamentar të tij, ata të cilët në fakt nuk janë pjesë e kryesisë së kuvendit, ndjesë të kryesisë së tij, ndërkohë që më përpara ishte mbledhja e kryesisë ku pati një diskutim të gjatë sa i përket formës se si Partia Demokratike do të shkojë drejt zgjedhjeve lokale të 14 majit. Demokratët e Ali Beaj, siç duket, nuk po bien dakord se si duhet të shkojnë drejt zgjedhjeve me 61 kandidat për krye bashkiak, vetëm me një list për këshillat bashkiak, para pa kandidat për krye bashkiak, dhe ka një grup tjetër i cili mendon që duhet të ketë një alternative tretë, e cila është ajo e daljes me kandidat të pjesëshëm, pra në disa bashkime kandidat dhe në të tjera të mos ketë kandidat. Dhe argumenti i tyre ka qenë që strukturat e partisë demokratike, ato të bazës nuk duhet të përçahen dhe të futen në përplasje me njëri tjetrin, nëse se mund ta themi sa i përket fushatës e cila duhet të nisë për të kërkuar votat për dy demokratë konkretisht, atyre të cilat janë të rreshtuar në grupin e Berishës dhe të atyre që janë mbështetës të Partisë Demokratike Zyrtare të drejtuar prej zotit Enke Lejda Ali Beaj. Ka pasur bashki që deri më tani duket sikur ja ka lehtësuar ose ja ka shtruar këtë alternativë për në tryez Ali Beaj, të cilët kanë kërkuar që atyre të mos u prezantohen në dy kandidat, por të shkohet me një kandidat të vetëm, pasi sipas informacioneve që janë, ata kanë thënë që ne jemi të unifikuar dhe nuk duam një kandidat të dytë. Ndërkohë pritet shikohet se pas tyre diskutimeve të gjata dhe që rezultojnë të vështira për zotin Ali Beaj, drejt cili prej tre alternativave do të shkohet drejt zgjedhjeve lokale. Megjithatë, në kryesinë e ditës së sotme është diskutuar, janë hedhur edhe propozime konkrete në fakt sa i përket bashkisë më të madhe, kësaj të Tiranës,
ku janë propozuar emra konkret për të qenë pjesë e garës dhe përball një demokrati që është Belind Kolliçi, grupit Berisha, dhe gjithashtu edhe kandidati të Partisë Socialiste, kryebashkiakun aktual, zotin Erjon Veliaj. Nga informacionet që kemi marë, janë propozuar në fakt jo 2, por 5 emra në kryesinë e sotme. Është propozuar profesoresha Jornila Godole, cila është një herë antare e kryesisë, gjithashtu edhe Roland Bejko, që është po antari kryesisë së kësaj së Partisë Demokratike, ndërkohë që kemi mësuar që ka pasur edhe propozime të tjera. Është propozuar Jorita Tabaku, gjithashtu është propozuar Gazmend Bardhi dhe Fluturaç, që kanë qenë ndër emrat të cilët janë përmendur ditën e sotme, por duhet theksuar që të tre këto emra, Gazmend Bardhi dhe Jorita Tabaku, kanë deklaruar se duhet të dalin me kandidat unik. Pra, në një farë mënyrë kanë refuzuar përmendjen e emrit të tyre ose ftesën ose diskutimin e emrave të tyre sa i përket garës zgjedhore të 14 majit në Tres, ndërkohë që është edhe Rudi Erebara, i cili është i propozuar Jenke Lejda Libej në mbledhjet e mëparshme. Pra, përveç diskutimeve se si do të dilet, ka pasur edhe propozime konkrete sa i përket Bashkisë së Tiranës, ku Alibej në fakt e ka thënë shpeshherë në takimet me strukturat e tij që Partia Demokratike Zyrtare do të ketë kandidatin e saj për zgjedhjet për Tiranën në zgjedhjet lokale. Megjithatë, së pari Alibej duhet të zgjidhë formulën se si do shkojë. Do shkojë me një listë të plotë, me një listë të pjesshme, apo nuk do të ketë asnjë kandidat për zgjedhjet lokale dhe do të shkohet vetëm me lista për këshilla. Ditën e nesërme ka është parashikuar një mbledhje me kolegjin e kryetarëve, ku do diskutoj edhe me ta sa i përket propozimeve që janë bërë dhe gjithashtu pritet që të dielën të ketë sërish mbledhje të kryesisë për të arritur në konkluzionin final se si do të shkohet, pasi kanë qenë mbledhje të gjata dhe të disat në fakt që janë zhvilluar 2 javët e fundit sa i përket një çështje të vetme, parimit se si do të shkojnë demokratët drejt zgjedhjeve. Do të shkojnë me 2 kandidat demokrat apo do të shkohet me 1 ose me në bashkitë caktuara me 2. Pra duhet të zgjidhet e gjithë çështja se si do të vendoset të shkohet me logon e Partisë Demokratike dhe gjithashtu se si do të reagohet nga ana e bazës demokrate. Falenderoj, ishim Erneta Shevron, e cila gjatë ditës së sotme ka ndjekur nga afër dhe ka përcjell informacione për sa i përket mbledhjeve të zhvilluara nga Enke Lejda Alibej, sikundër tham Partia Demokratike është ende në atë fazën që nuk ka një formulë se si do të dalë në zgjedhjet e 14 majit, nëse do të publikojë lista vetëm për kandidatët për Këshilla Bashkiake apo nëse do të dalë me lista për kandidat për kryetar bashkie në të gjithë vendin, apo do të ketë emra në disa emra të pjesëshëm, pra në listë në disa bashki të Shqipërisë, duke qenë se edhe në disa prej këtyre bashkive ka qenë baza ajo e cila ka deklaruar se është unifikuar dhe kanë kërkuar që të kenë një emër të vetëm në zgjedhjet e 14 maj, duke mbështetur dhe kandidatët e foltorës. Do të shëndërohet zhvillimet politike. Me Brizita Gjikondin janë në një lidhje të drejtë për drejtë me studion. Mirëmbrëma, zonja Gjikondi. Mirëmbrëma. Besoj ndoj që të edhe kolegen Shevroja, e cila solli informacionet më të fundit dhe një përmbledhje të gjithë ditës së sotme për sa i përket zhvillimeve të Partisë Demokratike. Fillimisht u fol për 2 emra për Tiranën. Formula është zgjedhur akoma se çfarë do bëhet në zgjedhje, si do dilet, po u fol për 2 emra, Roland Bejko dhe Jonila Godole. Për Bashkinë Tiranë. Praktikisht rival me Belind Kolliçin dhe me Erjon Veliajn. Të gjitha këto emra, pavarësisht, sidomos për zotin Bejko dhe zonjën Godole që deveqoja nga zoti Kolliçi, pavarësisht se janë emra që mbarti një histori dhe ka një lidhje qoftë edhe me filozofinë e Partisë Demokratike, të tre emrat janë emra humbës dhe emra që vullosin për çarën e Partisë Demokratike dhe humbjen e saj, jo vetëm në Tiranë, po besoj në të gjithë Shqipërinë. Mirë, ndërkohë përsa i përket reagimeve ishte deputetja Dhurata Çupi, po ka qenë edhe Jorida Tabaku, të cila, ndërkohë Jorida Tabaku ishte propozuar si emër u fol të paktën, edhe si kandidate për Bashkinë e Tiranës, por kanë kërkuar që të mos jenë këta për çarsit e votës së Partisë Demokratike, të bazës së Partisë Demokratike dhe të mos ketë rival pra për kandidatët e foltorës. Partia Demokratike është një sipas tyre. Këtë si e sheh?
Edhe pse nuk dihet, siç e thash ende, nëse do të jetë kjo formula që do të aplikohet. Unë e shikoj si demagogji të pastër në fakt, sepse këta thjesht po korrin atë që ka mbill Berisha dhe të thuash që unë nuk dua të bëhem faktori përçarjes ose të bëhem unë sebebi përçarjes është një e pavërtetë. S'po them fjalën gënjeshtër se është pak e rëndë, por është një e pavërtetë, sepse dihet që Partia Demokratike është në këtë situatë sot pikërisht prej një prej themeluesve të saj që është Ali Berisha. Do nuk është se këta janë këta përçarësi, këta janë pasoja. Kemi një lidhje shkak pasoj, ku shkaku është Berisha, këta janë pasoja. Por unë kam vërej që edhe zonja Tabaku dhe disa personazhe të tjerë Partisë Demokratike nuk janë koherent në qëndrimet e tyre, përpiqen të jenë oportunist, që ta mbajnë mirë me të gjithë krahët dhe mos faktorizohen. Ndërkohë mendoj që ka disa momente në jetë, në politikë, në mënyrën se funksionon që duhet pozicionohesh pavarësisht se e di që mund të jesh në krahun që do humbas ose në krahun që nuk do arrit të shkruaj historinë e fitimtarit, por thjesht që ofron një vlerë morale, thjesht që ofron një kurajë që pozicionohet hapur kundër së shkuarës regresive, nuk është e vogël dhe ajo do kurajë. Çka me sa shikoj unë zonjës Tabaku, por edhe personazheve të tjerë të Partisë Demokratike që vërtiten njërë këtej, njërë antej, pas interesave personale, ju mungon. Mirë, ndërkohë e tham që formula se si këta do të dalin para Partia Demokratike do të dalin në zgjedhje është ende për të diskutuar dhe variantet janë tre. Ose do nxjerrin lista edhe për kandidat për këshillat bashkiak, edhe për kryetar bashkie, ose do nxjerrin emra për kryetar bashkie vetëm në disa nga bashkitë e vendit, ose do dalin vetëm në listat pastaj për antar të këshillave bashkiak. Si shek këto tre skenar? Unë e shoh që unë kam përshtypjen që vetëm personazhi që nuk i intereson fare bashkimi, pavarësisht se luan në emër të bashkimit është Berisha. Dhe jam e bindur për këtë, ti nuk i intereson kurse si bashkimi me kraun e Alibeajt, sepse i binte kauza për atë të cilën ai do të bëhet hero. Për kështar bashkiak, pa tjetër që mund të ofrojnë të gjithë palët, kështar bashkiak mund të ofrojnë dhe vetëm me 3.000 firma, nuk është se është një problemi madhe dhe personalisht pa qënë me listë partijake, por nuk besoj që nuk do, kam përshtypjen se do ofrojnë këshilltar bashkiak në çdo qytet Shqipërisë, në çdo njësi vendore, sepse nuk u intereson që mos kemi përfaqësuesit e tyre në këshillin bashkiak. Ata u dogjën nga bojkotimi i parlamenteve vendore që quhen këshillat bashkiak. Por për hir të vërtetës personalisht un kam një ide shumë të qartë për këshillat bashkiak që janë thjesht leva zjatuese ose më mirë një grupim njerëzish pa identitet të partive politike, sepse dihet që këshilla bashkiak zgjidhet me listë partijake, jo me emër me mbiemër që të marrin vota nga komuniteti. Prandaj edhe këshilla bashkiak do kenë të njëjtin fatin me kryetarëve të bashkisë Partisë Demokratike ku do pësojnë përçarjen dhe intrigat që do ketë brenda klaneve, gjithmonë për arsye personale, për karriera personale. Mirë, zonja Gjikondi, ju jeni juriste, kështu që dua të prek pak edhe çështjen e inceneratorit të Fierit dhe zhvillimet e ditës së sotme. Gjykata e posaçme ka kaluar për gjykim dosjen për ndërtimin, siç e thamë, të inceneratorit të Fierit. Dhe sot gjyqtarja ka kërkuar nga ana e prokurorisë që të ndryshojë akuzën për ish-sekretarin e Ministrisë së Mjedisit, pra për Alçi Bllakon, po ashtu edhe për Arben Dervishaj dhe për disa personazhe të tjerë të cilët janë kryesor të kësaj dosjeje. Dhe nga akuza e korrupsionit të zyrtarëve të lartë shtetëror në atë të korrupsionit të zyrtarëve publik. I lehtëson kjo pozitat e personave të akuzuar përfshirë Alçi Bllakon dhe të tjerë? I lehtëson sepse i heq nga duart e SPAK-ut dhe mundi çojë ke duart e prokurorive të rrethëve, të prokurorisë ku ndodhet, ku ka ndodhur vepra penale. Kjo patjetër që i lehtëson ata për pjesën e Fierit, kurse për pjesët e mëparshme ata vazhdojnë janë proceduar për aty. Po çka më bëri sot përshtypje që unë të doja ta nënvizoja sot është sekuestra konservative që është bërë ndaj pronave të afërmve të ish zëvendës kryeministrit Ametaj. E them kush është avokat ose kush është jurist, i di shumë mirë që është hera e parë në historinë e Shqipërisë përdoret kjo sekuestro nga prokuroria shqiptare, nga SPAK-u. Për herë të parë në historinë e drejtësisë shqiptare, prokuroria shqiptare u ndiqet nga deviza e Borsellinos dhe Falcones që ndiq paran. Nëse ish zëvendës kryeministri nuk ka firmën as për inceneratorëve, SPAK-u po ndiq një rrugë tjetër.
nuk po shikon letrat, por po ndjek pronat që janë afër familjarëve të ish zgjuesministrit. Çka po ndodh për herë të parë në Shqipëri dhe është vërtet për të tërhequr vëmendje dhe për të pasur një parë shpresë që nuk do ecin më në të njëjtën rrugë drejtësia shqiptare, por do bëhet edhe rrugë të tjera për të hequr korrupsionin. Ndërkohë, përsa i përket zvendësimit të akuzës së kërkuar nga gjykata e sotme, kujtojmë që nëse akuza do të ishte ajo e korrupsionit të zyrtarëve të lartë, masa ndëshkimore ishte 8 deri në 12 vite e qelirie, ndërkohë që tani rrezikojnë nga 2 deri në 8 vite e qelirie. Po, është e vërtet, prandaj thashë një herë që duke qenë i heqin cilësimin e veprës, nuk e quajnë më zyrtar të lartë shteti, po e quajnë zyrtar publik. Ata nuk bëjmë vetëm kategorizimin e veprës dhe të dosis për të shkuar në prokurorinë e rrethëve, por i heqin dhe cilësimin e veprës, çka bën dhe një dënim më të lartë. Ky lloj dënimi, patjetër që ata mund të aplikojnë edhe këtë dënimin që kanë bërë deri tani në burgje, e cila llogaritet një ditë, quhet dy ditë dënim. Pastaj mund të aplikojnë dhe amnisti të ndryshme. Kuptohet që drejtësia shqiptare, sidomos të gjitha hallkat e drejtësisë shqiptare nuk funksionojnë njësoj në një lartësi vale ose në të njëjtën mënyrë goditjeje. Ndryshimi i akuzës, se quhet ndryshim akuze, patjetër bën që Zoti Koka, Blako dhe shumë të tjerë të pozicionohen dhe të vlerësohen me tjetër lloj vlerësimi të masës. Po mirë, pse nuk është bërë më herët ky ndryshim i veprës penale i akuzës nga ana e prokurorisë, po u desh të kërkojë nga gjykata sot? Nuk do e përjashtoja faktin që prandaj tash jo të gjitha hallkat e drejtësisë shqiptare, prokuroria dhe gjykata janë në harmoni me njëra tjetrën, por nuk do përjashtoja edhe faktin e një bashkëpunimi të këtyre të panderove me drejtësinë, pavarësisht se s'është marrin direkt statusin e dëshmitarit, por ata mund të tregojnë të gjitha si thon, kufomat që kanë përsërtar me kuptimin e sekreteve ose të tregojnë skema se si kanë funksionuar. Prandaj unë do doja që ta lidhja me veprimin tjetër që ka ndodhur poshtë sot, sekuestrimin e vilave të ish zëvendëskryeministrit, që ka qenë personi përgjegjës për inceneratorët, por që deri më sot nuk i është kapur asnjë akt i firmosur, pavarësisht se në jurisprudencë shqiptare dhe atë botërore nuk është e thënë që ti të kesh firmosur. Mjafton që me dëshmitar të besueshëm të drejtësisht të vërtetohet urdhrat verbal që ke dhënë, të vërtetohen tabulatet telefonike, lidhjet orare, gjithçka, ti mund të penalizohesh. Unë mendoj që kjo është skema, që besoj se kemi një jo pentito me kuptimin italian të fjalës ose të dëshmitarit të drejtësisë siç ka shqiptarët, por patjetër që mund të ketë një bashkëpunim për të treguar se si ka ndodhur gjithë skema. Kështu do e vlerësoja pozicionimin. Nuk të doja ta besoja që kemi të bëjmë me një tolerancë ose me një ose me arsye të dyshimta të gjykatës shqiptare që bën këtë ripozicionim. Gjikondit, falenderoj që ishe me mua sot. Falenderoj dhe ju. Ndërkohë ne bashkë do të kalojmë në një shkëputje të shkurtër publicitare dhe rikthehemi me pjesën e dytë të informacioneve. Thank you.
të flasim për një ngjarje të rëndë të regjistruar ditën e sotme në Librazh, dhe një grua është dënuar nga tre burra, dhe ajo është dërguar në spital pas lëndimeve të shumta që ka marrë. Mësohet se ajo është goditur nga një burr dhe dy djemtë e tij pas një konflikti që kishin për një kanal ujë. Kjo është Viturie Maçaku, e cila u dhunua barbarisht nga fshinjët e saj pas një debati për ujin. Ngjarja ndodhi në fshatin Xhyr të Njësisë Administrative Hotolisht. 57-vjeçaria ka thënë policisë u godit barbarisht nga Agim Facia dhe dy djemtë e tij. Me lotën sy ajo ka rrëfyer ngjarjen e rënd. Futi shilmin barkut, më hodhi atje e merri me lopatë. Kam kamë të fleje, brinjë të fleje. Djali i saj shpjegon arsyet e konfliktit. Më ranë nga pesë, e për shakë i pronte të ujë, të ujë pishëm. Po ke mënde, i shkoma disa bërë këtu, më shalë, më shtëri, më futi me një shërë një gjakës, më hodhi atë i poshtë, më hodhë të peta ti, për si për mund, më majhë në maskinje, maskinje mund, më gjohën e ja me shërë në barkët e hodhi poshtë atje, i hëjë me lëpatët e me grushta. Sa veta ishin? Tre veta ishin. Veta i po veti, po e tare, veta dy vetë. Policia ka marrë në pyetje të dënuarën, dërsa po punon për zbardhjen e plotë ngjarjes. Dhe kemi kaluar të zhvillimet ekonomike. Autoriteti Konkurencës ka vendosur që të ndaloj zbatimin e marveshjes se parashikon të rritje të çmimit të patentës. Dhe si pas ti institucioni, vendimi bie në kundrështim me ligjin për konkurencën. Ndalohet rritja e tarifës për pajisjen e qytetarve me leje drejtimi. Autoriteti i Konkurrencës ka marrë këtë vendim duke e cilësuar marrëveshjen e nënshkruar në shkurt nga grupet e interesit. Në kundërshtim me ligjin për konkurrencën, Komisioni i Konkurrencës vendosi në përfundim të vlerësimit ligjor se akt marrëveshja lidhur ndërmjet grupeve të interesit është e ndaluar, pasi me hyrjen në fuqi do të çonte në praktika të njëjta për çmimet ose tarifat e pagesës për përgatitjen dhe fitimin e kategorisë së lejeve të drejtimit, dëshmisë ose certifikatës, duke penguar, kufizuar dhe shtrembëruar konkurrencën në treg. Ndër të tjera, Komisioni i Konkurrencës ka vendosur që të mbajë nën monitorim tregun e shërbimit të përgatitjes dhe pajisjes me leje drejtimi për një periudhë një vjeçare. Rreth një muaj më parë, Drejtoria e Përgjithshme e Transportit Rrugor, Drejtoria e Tatimeve dhe Shoqata e Autoshkollave nënshkruan një marrëveshje duke caktuar një çmim tavan për pajisjen me leje drejtimi për automjetet. Sipas kësaj dakordësie, kurset e teorisë dhe të praktikës për kategorinë B nga 40.000 lekë që kushton aktualisht u vendos që të shkonte në 85.000 lekë. Pas vendimit të Bankës së Shqipërisë për të rritur normën bazë të interesit për lekun, pritet që të rriten edhe kostet mujore të kredis për qytetarët. Në një intervist për ABC, shpjegohen dhe efektet të cilat do të ndihen në ekonomi nga rritja interesit të lekut. Rritja e normës së interesit në nivelin 3% do të shtrenjtojë kredit në lek. Ekspertët sqarojnë se një qytetar që ka një kredi prej 10 milion lekësh të reja, tashmë do të duhet të paguaj deri në 500.000 lekë të vjetra shtesë në vit. Në të njëjtën kohë do të kemi një rritje, pas 36 muajsh të normës bazë të interesit, në xhepat e qytetarëve. Për të folur hapur, nëse ju keni marrë rreth 10 milion lekë të reja kredim për 20 vjet, kthim, atëherë do të kemi me 0.25% rreth 30-40.000 lekë të vjetra kësht shtesë në muaj. Dhe do të thotë rreth 500.000 lekë të vjetra në vit. Dhe kjo është një rrog familjare, mesatare, për një të punësuar, pra efekti ndihet dhe do ndihet në uljen e konsumit përse përket xhepeve të familjeve. Po e njëjta gjë do të jetë edhe për ata persona që i kanë kredit në euro. E njëjta gjë ndodh për euron, sepse edhe Banka Qendrore Europiane ka rritur me 0.5% normën bazë të interesit. Dhe nëse keni marrë 100.000 euro kredi, kjo gjë do të thotë një rritje me rreth 70 euro në muaj të kostit. Impakti është shumë i rëndë. Rritja e normës bazë të interesit nga bankat qendrore si një mënyrë për të stabilizuar inflacionin, parashikohet që të jap efekte negative në kreditim, por edhe në ecurinë ekonomike. Tentativat për të ndaluar inflacionin nga një anë duhet të përshëndetën, por nga ana tjetër duhet të jenë shumë të kujdesshme sepse rrezikojnë të krijojnë vorbulla të krizave ekonomike që
Europa ka pasur mjaftueshëm kohët e fundit. Dhe në këtë aspekt duhet marrim parasysh se inflacionet që janë krijuar janë inflacione që lidhen shpeshherë me lëndët e para. Të fituar në këtë situat, pritet që të jenë ata qytetarë që kanë depozita, pasi do t'i rriten interesat. Ato që janë normat për depozita, do të rriten. Pra, deli fituar ai që ka lek në këtë sens, ose ai që ka euro. Dhe në këtë aspekt, le themi kështu, nga një anë nuk do ketë leverdi që këto para ti investoj. Pavarësisht se inflacioni gjatë këtij viti ka pësuar ulje duke kapur nivelin 7.1% në shkurt, Banka e Shqipërisë ka bërë me dije se në muajt në vijim do të ketë të tjera rritje të normës bazë të interesit. Në Megatek janë hapur ditët e kopshtarisë dhe deri në datën 28 maj do të gjeni më tepër se 6000 lloje lulesh, por edhe bimësh të tjera dhe gjithë kjo periudhë do shoqërohet edhe me oferta për kategori të ndryshme produktesh. Me ardhin e pranverës, ndizet edhe dëshira jon për jetën jashtë shtëpisë apo zyrës, për dalje në natyrë, diell dhe sport. Të gjitha këto që të përmbushen siç duhet, ka nevojë për produkte specifike. Specialistët në Megatek do t'ju prezantojnë mirësit dhe produktet inovative që Megatek sjell, si në hipermarket, ashtu edhe online për bimët, kafshët, sportin apo hobin tuaj të preferuar. Gjithashtu nuk do të mungojnë as këshillat e tyre, si të kujdeseni për kopshtin, bimën apo lulen tuaj të preferuar. Ditët e kopshtarisë nga 23 mars në 28 maj, sjellim në Megatek mbi 6000 lloj lulesh dhe bimësh. Një shumë lojshmëri me vazo, aksesor për mbjellin dhe kujdesin e tyre, si dhe ushqyes për to. Ju këshillojmë se si të kujdesin i për lulet dhe mbjellin e kemi falas. Sporti dhe hobi është një zonë e re ku gjeni gjithçka që ju shkon në mendje për kalimin e kohës së lirë sa më shëndetshëm. Do të gjeni një gamë të gjerë produktesh për sporte nga më të ndryshmet, si ping pong, peshkim, boks, aerobi, ciklizëm. Megatek sjell një gamë të re dedikuar kujdesit ndaj kafshëve, me një sër produktesh ushqimore, për kujdesi dhe higjen, shtëpiza dhe transportues, e ku nuk mungojnë as lërat zbavitëse për kafshën tuaj shtëpiake. E mbi të gjitha, e gjithë kjo periudhë shoqërohet me oferta dhe ulje për kategoritë ndryshme të produkteve si lule vazo, arredimi jashtëm, sport hobi dhe barbecue camping. Pranvera erdhi, e bashkë me të ka ardhur në Megatek çdo gjë që u bën jetën pranverë. Në kuadër të muajit të Ramazanit në vijim do të ndjekim rrëfimin në dy të rinjve nga Tirana, të Eraldit dhe të Erindit, të cilët janë të lidhur me besimin, janë të rinj që agjerojnë rregullisht dhe këtë e shohin një të mirë si fizike, po ashtu edhe shpirtërore. Ndjekim Ajgena Korbin. Mes ditën e të premtes në xhamin e Kokonozit pran pazarit të rinj në Tiranë, kishte më shumë njerëz se zakonisht. Është Ramazan dhe gjatë këtij muaji, besimtarët musliman sakrifikojnë aktivitete të tjera për t'u përkushtuar riteve fetare. Shumë prej tyre që kryenin faljen e drekës ishin të rinj. Ramazani për mua, domethënë, është ndryshe nga muajt e tjerë, pse Zoti ndërmjet këtyre 12 muajve na ka dhuruar një muaj në të cilin ne privohemi në një farë mënyre nga disa mirësitë të cilat ne ka dhuruar gjatë gjithë vitit, si për shembull ushqimi, pirja apo edhe gjëra të tjera. Në mënyrë që ne nëpërmjet këtij të privimit ta kuptojmë rëndësinë e tyre gjatë gjithë muajve të tjerë. Me rastin e muajit të Ramazanit edhe ata të cilët janë të pasur, të cilët kanë begatit shumëta, e ndinë pak a shumë se çdo të thotë jesh i varfër, të jesh pa ushqim. Erald Beshello nisi të përkushtohej fes 5 vite më parë. Vështirësitë duket se afrojnë më shumë njeriu me Zotin dhe ky është rasti i 22 vjeçarit, i cili megjithse nuk dëshiron të flasë shumë për veten. Thot se pas i futesh kësaj rruga, nuk do të shkëputesh. Drejt me thënë erdhi në përmjet disa miqve të mi, të cilët shkonin thjesht për xhuma, falin namazin, por edhe, si me thënë edhe vështirësit që kalojmë një jetë në një farë mënyre, bëhen që njeriu të afrohet me Zotin, në përmjet sëmundjeve, në përmjet probleme që mund kemi të ndryshme, qoftë edhe familjarë. Pas e gradualisht me kalimin e kohës edhe me mësimin e rregullave, mësimin e më shumë, domethënë njohurive rreth fesë, arrin të kupton disa gjëra më mirë dhe pasi lidhesh nuk dëshiron më të shkëputesh nga kjo. Kurioziteti për të panjohurën ka shtyrë shumë të tjerë drejt besimit. Erin Topçiu ishte fëmijë kur shkoi për herë të parë në xhami. 24 vjeçari nuk vjen nga familje praktikante, por vet i fal të 5 vaktet. Me thënë drejtën lindi spontanisht, do të them, domethënë duke parë besimtar besimtarë si e frekuentojnë xhamin, edhe unë si një fëmijë që isha para 5 vjetë po flas,
fillo duke shku për xhuma. Aty psova edhe havet e para si duhet falesh. Domethënë aty e fillo duke ndjer pastaj që është një obligim për mua dhe besoj për gjithë muslimanët dhe për gjithë njerëzit që ta frekuentojmë xhaminë dhe të falim. Ramazani shton detyrimet për muslimanët, por besimtarët thonë se për ta është dhe muaj i mundësive të mëdha. Unë personalisht më ka sjell shumë ngrohtësi, ka sjell një paqe në vete dhe pastaj edhe ta përsëritë te njerëzit. Besimi te unë ka dhënë qetësinë, ka dhënë durimin. Ishte ky informacion i fundit i përgatitur për këtë edicion. Për të tjera informacione, klikoni në faqen tonë të internetit abcnews.al. Mund të na ndiqni edhe në radion ABC në valët 105 FM. Bashkë do të ndajemi këtu, ndërsa vetëm pas pak do të jeni me kolegun Erlind Disa dhe Special Report.